Rikthimi i Sali Berishës si kryetari i Partisë Demokratike është i padëshiruar jo vetëm nga amerikanët, por nuk mirëpritet as nga gjermanët e Partisë së Motër në Gjermani. Por dy ditë nga marrja e drejtimit të partisë, Berisha u përpoq të minimizonte qëndrimet e deputetit të CDU-CSU, Gunter Krishbau. Keqardhje që një deputet i Bundestagut i CDU-s mendon se mund të ndërhyjë në një proces të lirë tek një parti si Motër. Te ftoj zotin Krishbau që të ndërmarrë një hetim në të gjitha arkivat e shtetit dhe të vendit të tij për të faktuar atë shpifje dhe trillim të mafjes George Sorosit dhe Edi Rams. Gunter Krishbau paralajmëroi se me rikthimin e Sali Berishës Partia Demokratike do t'izolohej edhe nga partnerët evropian pasi do të vijë në pikë pyetje antarësimi i saj në familjen e Partisë Popullore Europiane. Këto qëndrime prodhuan edhe reagimin e Gazmend Bardhit, i cili mesazhin e tij më shumë se sa për ish kryetarin që kërkon të rikthehet, e kishte për demokratët. Kishbaum, deputetit CDU-CSU në Bundestagun Gjerman dhe një mik dhe zëmbështetës i Partisë Demokratike për shumë vite, ka bërë të qarë se nëse Partia Demokratike dëshiron të bashkëpunojë në nivel ndërkombëtar, por edhe të marrë në dorë drejtimin e vendit, duhet të mos kthehet tek e shkuara. Sali Berisha nuk mund të fshihet dhe të bëjë sikur nuk dëgjon dhe nuk kupton. Ky është momenti që të mos bëjë sikur nuk kupton se po fut Partinë Demokratike në një rrugë pa krye, duke izoluar ndërkombëtarisht dhe duke çimentuar në këtë mënyrë regjimin e Edi Ramës. Reagimin e tij Gazmend Bardhi e shoqëroi edhe me raportin e Parlamentit Evropian për vitin 2021, i cili ka mbështetur sanksionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për personat e shpallur non grata për korrupsion madhor dhe i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian të ndërmarrë të njëjtin akt.